Nuk është e vërtetë se ka qenë i lidhur me zinxhir 17 vjeçari me autizëm që po trajtohej në spitalin psikiatrik në Demirisar, po drejtoresha e Inspektoratit Shëndetësor Sanitar, pasi ky institucion ka bërë mbikëqyrje të jashtëzakonshme në klinik. Sipas drejtoreshës së inspektoratit, fëmia ka qenë i lidhur me rripa lëkure dhe pëlhure, dhe kjo ka qenë sipas protokollit për veprim të pacientët shumë agresiv. Drejtoresha e inspektoratit tregoi se pacienti është çuar në klinikën psikiatrike me kërkesë të prindërve me arsye timin se ishte shumë agresiv. Pastaj me urgjencë kanë sjellë për të kujdesur në spitalin e Demirisarit. Djali fillimisht ishte vendosur në repartin për adoleshent, por për shkak të agresionit të madh ndaj pacienteve të tjerë, ai është vendosur për përkujdesje në departamentin e meshkujve në një dhomë të izoluar. Pacientët e tretiran od medicinskata dokumentacija i evidencija se vodelo za sekoj den za pacientot i според нашите надлежности истата е уредна. Морам да напоменам дека оние фиксатори се наменети исклучиво за пациенти кои што имаат насилничко однесување, кои што се агресивни, воопшто не станува збор за ланци или за никои други предмети кои што беа изнесени во јавност. Од сите наши досегашни редовни надзори според годишниот план на ДСЗИ, како и во вонредните инспекцијски надзори, не сме начекале, не сме виделе во психиатриските болници некои други предмети со кои би кажале дека тие пациенти се измачувани. Por nëse drejtoresha e inspektoratit shëndetësor thot se aty nuk kanë hasur në zinxhir dhe mjete të tjera të ndaluara, të kundërtën ditë më parë tha në televizion 21 avokati i popullit Naser Zyberi. Nga vizita e tij në spitalet psikiatrike kanë gjetur gjë sende të ndaluara. Ne gjetëm gjatë vizitës tonë në Demirhisar sende të cilat shërbejnë për fiksimin e që janë të ndaluara edhe në bazë rregullative së vendit edhe konventave ndërkombëtare. Me shtyrë dhe zinxhir. Ati ishin po drynet, ati ishin zinxhirët, ati ishin kablo elektrik e kështu me radhë, gjitha këto janë të ndaluara. Fiksimi mund të bëhet vetëm me kaq dhe me lenta. Dhe ka procedur, protokoll se si ajo bëhet. Informacioni për rastin e fundit në Demirisar u bë publik nga nëna e djalit 17 vjeçar, Salka Abdullovska, kur ajo publikoi një fotografi ku shihen shenjat e lidhjes së këmbëve të djalit të saj, i cili është me autizëm. Ministri i Shëndetësisë Fatmir Mexhiti sot ka publikuar një fotografi me Abdullovskën, e cila ja ka shpjeguar rastin. Mexhiti tregoi se po bën përpjekje për të ndihmuar në përkujdesjen e këtij djali dhe theksoi se edhe pse është siguruar se janë respektuar të gjitha protokollet, spitali do të jetë në mbikëqyrje të rrept që të mos lejojnë trajtim jo të duhur të pacientëve në të ardhmen.